Kalaja Krujës ishte një nga objektet që pësoi dëmet më të mëdha nga tërmeti nëntorit. Në objektin e trashëgimisë kulturore, ndërhyrjet shpëtuese dhe ato restauruese po ecin paralelisht. Atje ishte kryeministri Edi Rama me ministren e kulturës Silva Margariti për të parë ecurinë e punimeve në një nga pikëndalesat më të rëndësishme të historisë. Kemi vendosur të gjithë pjesën e përforcimit, kemi vendosur dhe monitorusët që të sigurohemi dhe në vazhdim edhe kur ka pasur tërmete të tjera, të zhvërë gjithë pjesa e rrethimit me unaza. Tashmë edhe nga monitorimi tregon që objekti është stabil edhe vetëm tani mund të fillojmë me ndërhyrje të tjera. Shpëtimi dhe restaurimi janë vetëm hapi i parë ndërmarr. Në përgatitje janë krijimi disa paketave, të cilat nuk synojnë vetëm ndërhyrjet në objektet të trashëgimisë tonë kulturore, por rijetësimi i tyre edhe në këndvështrimin ekonomik. Do kemi zgjidhje që të gjithë këto shtëpitë që janë kthyer ose kthehen në bujtina, strukturë mikpritëse në zonat historike, të kenë një legislacion të veçantë fiskal. Kemi hartuar disa paketa projektesh, është të mos hartojmë vetëm projektet e restaurimit, por çdo projekt tjetër, si për shembull audioguida ose linja të reja muzeale, aty ku kemi një muze etnografik, sepse projektet e mjaftilta vetëm për restaurimit do vënin, po themi, vënjen në siguri dhe rikëtimin e thjesht të godinës, por nuk do të jetë një vlerë të shtuar nëse në zëmbullinim dhe brenda. Si pas Edi Ramës, krahasuar me 6 vite më parë, investimet në Krujë kanë qënë të konsiderueshme në infrastrukturë.